Ish-deputeti i Partisë Socialiste Jurgis Qyrbja mëngjesin e kësaj të hënë ka dalë nga burgu i Durrësit pasi ka përfunduar dënimin me 2 vite heqje lirie. Afati vuajtjes së dënimit i përfundoi në orën 22 të mbrëmjes së të premtes, por për shkak të mbylljes së procedurave ligjore, ish ligjvënësi u lirua këtë mëngjes. Të premten ai u drejtua gjykatës së posaçme të apelit, duke kërkuar lirimin në momentin e përmbushjes së dënimit, por kërkesa tij nuk u pranua, pasi sipas gjykatës kishte edhe disa orë të tjera për të qëndruar në qeli. Në nëntor të vitit 2025, Qyrbja u shpall fajtor nga gjykata posaçme për korrupsion e zgjedhje, nxjerrjet e sekretit shtetëror dhe për kraje e autorit të krimit. Fillimisht u dënua me 3 vite burg, por për shkak të gjykimit të shkurtuar përfitoi ulje të dënimit, ku pjesa më e madhe u krye në paraburgim. Hetimet të ndajtij nisen nga SPAK, pas bardhjes së komunikimeve në aplikacionin Sky ECC, ku zbuluan biseda të ish-deputetit me persona të inkriminuar, ku kishte dekonspiruar dhe operacione policore.